Njihuni me vendet europiane ku paguhesh për të shkuar në punë me biçikletë. Për shumë prej nesh, të shkosh në punë do të thotë mëngjese të stresuara, pas timonit në një bllokim trafiku ose të vrapojmë pas autobusit të ngjeshur me njerëz. Por në të gjithë Europën, gjithmonë më shumë njerëz po i ndrojnë makinat me autobus dhe biçikleta. Ecja me biçikletë është e mrekullueshme për shëndetin dhe një alternativë fantastike për transportin me intensitet karboni dhe gazi. Shumë vende europiane kanë skema të vajtjes në punë me biçikletë, por jo të gjitha janë të barabartë. Hollanda ofron një kompensim për kilometrazhin. Hollandezët me biçikletë mesatarisht 2.6 km në ditë. Nëse ky model do të përsëritej në mbar botën, sugjeron një studim. Emetimet vjetore globale të karbonit do të bien me 686 milion ton, më shumë se gjithë gjurma e karbonit në Mbretërinë e Bashkuar. Qeveria inkurajon këtë zakon të shëndetshëm, duke u ofruar udhëtarëve me biçikletë një kompensim për kilometrazhin. Që nga viti 2006, bizneset kanë shërbyer udhëtarët që udhëtojnë me biçikletë 0.19 euro për kilometër, një shpenzim që qeveria u lejon atyre ta zbresin nga fatura e tyre tatimore. Ky kompensim për kilometrazhin ishte më parë në dispozicion vetëm për shofer që mund ta kërkonin atë për të mbuluar koston e karburantit. Ajo u zgjerua për ciklistët në vitin 2007 dhe meqense biçikletat nuk kërkojnë benzinë të shtrenjtë, ciklistët thjesht mund të marrin paratë në xhep. Një udhëtar që udhëton me biçikletë 10 km në ditë, 5 ditë në javë, mund të fitojë rreth 450 euro në vit nga skema. Ciklistët belg e kanë përqafuar këtë skemë. Belgjika ofron një skemë të ngjashme me Hollandën, me udhëtar në gjendje të kërkojnë 0.24 euro për kilometër me biçikletë. Është miratuar gjerësisht sipas mediave në 5 punonjës të ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme belge mori një kompensim për biçikleta në gjysmën e parë të 2022-shit. Franca rriti numrin e ciklistëve aktiv. Udhëtarët francezë mund të pretendojnë deri në 0.25 euro për kilometër që shkojnë në punë deri në një kufi vjetor prej rreth 200 euro. Rezultatet nga faza pilot në cilën u përfshin 18 kompani treguan një rritje prej 50% të numrit të ciklistëve aktiv. Rregullat italiane ndryshojnë midis qyteteve. Në Itali, qasja në skemat e punës me biçikletë varet nga vendi ku jetoni, pasi stimujt ndryshojnë shumë në varësi të zonës ose krahinës. Qyteti verior i Firenzes sapo ka prezantuar një skemë që fillon nga 3 qershori dhe zgjat një vit. Ata që braktisin makinën e tyre dhe nisjen me biçikletë për punë do të marrin 0.20 për çdo kilometër të kaluar me biçikletë brenda komunës me 30 euro në muaj. Ata që tashmë shkojnë me biçikletë për në punë do të marrin 0.15 euro për çdo kilometër. Pjesëmarrësit duhet të regjistrohen. Këshilli planifikon të jap 100 euro bonuse çdo muaj për 200 përdoruesit që grumullojnë më shumë pikë në aplikacion. Kjo mund të jetë përmes kilometrave të kaluara me biçikletë, si dhe pjesëmarrësve në ngjarje dhe pyetësor. Në Bari, kryeqyteti i rajonit të Puljas, Italis, udhëtarët me biçikletë marrin 0.20 dhe Luksemburgu. Disa vende nuk ofrojnë kredi për kilometër, por ofrojnë stimuj për të bler pajisje. Në Luksemburg, njerëzit që shkojnë në punë me biçikletë mund të zbresin deri në 300 euro nga tatimi mbi të ardhurat personale për të bler një biçikletë të re. Në Mbretërinë e Bashkuar, punonjësit e bizneseve të regjistruara në skemën e ciklit zyrtar të punës mund të blejnë një biçikletë përmes punëdhënësit të tyre. Ata mund të kërkojnë deri në 32% të kostos aktuale të biçikletës në zbritje tatimore. Përse është një ide e mirë për të shkuar në punë me biçikletë? Në të gjithë Europën, qeverit po kërkojnë të zbatojnë skemat e biçikletave. Në Spanjë, qeveria po shqyrton një program të ri që do të paguante stafin për të shkuar me biçikletë në punë. Ka shumë përfitime për të hipur në biçikletë. Një studim sugjeron se njerëzit që shkojnë në punë me biçikletë kanë një rrezik 45% më të ulët të zhvillimit të kancerit dhe një rrezik 46% më të ulët për sëmundje kardiovaskulare. Shmangja e makinës është gjithashtu
një mënyrë e shkëlqyer për të ulur gjurmën tuaj të karbonit. Sektori i transportit përbën një të katërtën e emetimeve globale të gazeve serë të lidhura me karburantin, ku gjysma vjen nga automjetet private, duke përfshirë makinat e pasagjerëve dhe kamionët. Makinat gjithashtu bllokojnë ajrin me kimikate dhe gazra të frikshëm.